Në kimin e klasës së 10, ne folëm se si është I ndërtuar atomi. Në fakt, janë dhe modele të ndryshme të ndërtimit të atomit, që si pas evoluimit, ne mund të përmendim. Modelin e atomit të dhënë si pas Thomsonit, ishte I pari që dha një model të ndërtimit të atomit, më pas me modelin e atomit të Rutherfordit, të Bohrit dhe të shkencëtarve të tjerë. Por nuk do ndalem në pjesën teorike të këtyre modeleve, do ndalem vetëm tek modeli atomit I dhënë nga Bohri, meqense aty futet edhe koncepti I numrave kuantik, koncepte që na duhen, na nevojiten në përushtrime. Modeli atomit të dhënë sipas Bohrit mbështetet mbi modelin e atomit të dhënë nga Rutherfordi, I cili propozoi një model planetar të ndërtimit të atomit, ku në qendër ndodhet bërthama e ngarkuar pozitivisht dhe rreth bërthamës në çfarëdo lloj orbite rrethore lëvizin elektronet. Ky ishte modeli I Rutherfordit, por nuk shpjegonte qëndrueshmërinë e atomit. Për këtë arsye, Bohri, duke u bazuar te ky model, propozoi që vërtet elektronet lëvizin në orbita rrethore përreth bërthamës, por jo në çfarëdo lloj orbite rrethore, por në orbita me një largësi të caktuar ose me një rrezet të caktuar nga bërthama. Këto orbita u quajtën orbita të lejuara ose nivele energjetike, pasi në këto orbita elektronet zotëronin një energji të përcaktuar. Atëherë, u fut koncepti I numrit kuantik. Numri kuantik themelor, që simbolikisht shënohet me në të vogël, përcakton nivellet energjetike ose shtresat elektronike. Merr vlerat duke filluar nga 1, 2, 3 e tjerë. Kur n-ja është e barabartë me 1, kemi të bëjmë me nivelin e parë energjetik ose shtresën e parë K. Është shtresa ose niveli që ndodhet më afër bërthamës. Në këtë nivel, elektroni zotërojnë një energji të përcaktuar, që e kam shënuar e 1, energjia e elektroneve në nivelin e parë energjetik. Në e barabartë me 2, niveli I dytë energjetik, ku elektrone zotërojnë energjin e 2, ose shtresa L, si që kemi mësuar në kimin e klasës e 10. Në e barabartë me 3, niveli I tretë energjetik, e kështu me radhë. Atëherë, çfarë mund të theksojmë? Sa më afër bërthamës të ndodhet një elektron, pra, në shtresat që ndodhen më afër bërthamës, energjia që zotëron elektronit është më e vogël. Kjo do të thotë që energjia e elektronit në nivelin e parë energjetik është më e vogël se sa energjia e elektronit në nivelin e dytë energjetik, apo në energjia e elektronit në nivelin e tretë energjetik. Një elektron mund të kaloj nga njëri nivel energjetik në tjetrin dhe anasjelltas mund të kthehet, por kurse si s'mund të qëndroj në mes të dy niveleve. Ai nuk mund të marri çfarëdo lloj vlere të energjisë. Mbi bazën e numrit kuantik themelor N, përcaktohet edhe numri maksimal I elektroneve që ndodhen në një nivel energjetik. Dhe këtë numër maksimal të elektroneve ne mund ta gjejmë me formulën 2n në katror, ku n-ja përfaqëson numrin kuantik themelor. Kuptohet, në qoftë se n-ja do të ishte 2, 2-shin fuqi të dytë 4 herë 2, 8. Numri maksimal I elektroneve në nivelin e dytë do të ishte 8. E theksoj numri maksimal, sepse ndodhë që një nivel të mos plotësohet maksimalisht me elektrone. Kalojmë te koncepti I numrit të dytë kuantik, numri kuantik sekondar, I quajtur në disa raste dhe numri kuantik orbital. Çfarë tregon, çfarë përcakton ky numër kuantik?
simbolikisht shënohet me L dhe përcakton nën nivelet energjetike ose nën shtresat energjetike. Quhet numër kuantik orbital edhe për faktin se përcakton formën e orbitaleve atomike. Por këtë ne do ta shikojmë në një mësim të mëvonshëm. Numri kuantik sekondar L merr vlera të plota, duke nisur nga 0. 1, 2, 3 e më rad. Këto vlera i merr në varësi të numrit kuantik themelor N. Atëherë, meqense vlerat i merr në varësi të N-s, themi kur N-ja është e barabartë me 1, atëherë L-ja do marri vetëm një vlerë, duke filluar gjithmonë nga vlera 0. L-ja merr vetëm vlerën 0. Atëherë, si do ta lexojmë këtë? Që niveli i parë energjetik ka vetëm një nën nivel, ose shtresa e parë ka vetëm një nën shtres. Për të dalluar nën shtresat ose nën nivelet, nga nivelet përdoren shkronjat. Kur L-ja është e barabartë me 0, kemi të bëjmë me nën nivelin S. Atëherë, edhe një herë themi që niveli i parë energjetik ka vetëm një nën nivel në nivelin S. N e barabartë me 2. L-ja do marri 2 vlera, duke nisur nga 0. L-ja 0 dhe L e barabartë me 1. Kjo do të thotë që niveli i dytë energjetik ka 2 nën nivele, S-n dhe P-n. E kështu me radhë, kur N-ja është e barabartë me 3, L-ja merr 3 vlera, 0, 1, 2. Niveli i tretë energjetik ka 3 nën nivele, S-n, P-n dhe D-n. N e barabart me 4, L-ja merr 4 vlera, pra niveli 4 të energjetik ka 4 në nivele, S-n, P-n, D-n dhe F-n. Qfar dua të theksoj për t'i shfrytzuar një urit në ushtrimet e ndryshme, që kanë të bëjnë me numrat kuantik? Po të shikojmë, ka një lidhje midis vlerës së L-s dhe në nivelit S apo P apo D. Kur dim vlerën e L-s, ne e dim me kënën nivel kemi të bëjmë. Po të shikojmë në të gjitha rastet, kur L-ja është e barabartë me 0, ne kemi të bëjmë me nën nivelin S. Dhe anasjelltas, nëse ne e dim që elektroni bën pjesë në nën nivelin S, ne e dim që vlera e numrit kuantik sekondar të këti elektroni do t'jetë e barabartë me 0. Dhe kështu me radhë. Në qovë se elektroni bën pjesë në nën nivelin P, atëherë vlera e L-s për atë elektron do t'jetë 1. Dhe anasjelltas, nëse dim numrin, vlerën e numrit kuantik sekondar, ne e dim se ku bën pjesë ky elektron. Dhe e fundit për këtë numër kuantik, mbi bazën e vlerës së numrit kuantik sekondar L, ne përcaktojmë dhe numrin maksimal të elektroneve në një nën nivel. Dhe kjo jepet me formulën. Numri maksimal i elektroneve në një nën nivel është i barabartë me 2 që shumëzon 2L plus 1, ku L-ja përfaqëson numrin kuantik sekondar me një vlerë të caktuar. Numri kuantik magnetik, që simbolikisht shënohet me më të vogël, përcakton orientimin hapsinor të orbitalit atomik, që do ta shikojmë më vonë, përcakton dhe gjendjet energjetike që grafikisht shënohen me anë të një kutije, pra një kuti, një gjendje energjetike. Numri kuantik magnetik M merr vlerat nga minus L, 0, deri në plus L. Pra këtu shikojmë që numri kuantik magnetik M i merr vlerat në varësi të L-s. Kështu, kur L-ja është e barabartë me 0, M-ja do marri vetëm vlerën 0, pra merr vetëm një vlerë. Çdo të thotë kjo?
Po kur L-ja është e barabartë me 0, ne kishim të bëni me në nivelin S, me qënë se L-ja përcakton në nivellet. Dhe në nivelli S, ka vetëm një gjendje energjetike me vlerë të mës të barabartë me 0, me qënë se M-ja merrte vetëm një vlerë. Atëherë kemi një gjendje energjetike. Kur L-ja është e barabartë me 1, kemi të bëjmë me në nivelin P. Atëherë M-ja do marri vlera minus 1, 0, plus 1. Pra gjithsej, 3 vlera. Atëherë, në niveli P, ka 3 gjendje energjetike, që janë simbolikisht shënohen me 3 kuti. Por do kemi kujdes që gjendjet e energjetike të një nën niveli shënohen të bashkuara. Do të ishte gabim nëse do t'i paraqesnim ato të veçuara. Atëherë, kjo do ishte paraqitje grafike e gabuar. E kështu me radhë, kur L-ja është e barabartë me 2, dhe ne kemi të bëjmë me në nivelin D, M-ja do me marri 5 vlera, minus 2, minus 1, 0, plus 1 dhe plus 2. Që do të thotë? 5 vlera, 5 gjendje energjetike ka në niveli D. Dhe ne i kemi paraqitur në këtë formë. Numri kuantik spin, simbolikisht, shënohet me ms. Përcakton lëvizjen e elektronit rreth vetes, rreth boshtit të vet. Kur kahu i lëvizjes së elektronit rreth vetes është në kahun orar, pra në drejtim të akrepave të orës, vlera e spinit është plus 1 e dyta e numrit kuantik spin. Simbolikisht, spini, më falni, elektroni me vlerë të spini plus 1 e dyta shënohet me shigjetën lartë, pra një elektron, dhe ky elektron e ka vlerën e mësës plus 1 e dyta. Në qoftë se elektroni rreth vetes rrotullohet në kahun kundër orar, atëherë spini me vlerën minus 1 e dyta, dhe elektroni me këtë vlerë të spini do shënohet simbolikisht me një shigjet poshtë. Kjo do të thotë që brënda një gjendje energjetike mund të vendosen maksimalisht 2 elektrone me spine të kundërt. Atëherë, përfundimi, në një atom është e pamundur të gjenden 2 elektrone që t'i kenë të njëjta të 4 vlerat e numrave kuantik. Do të ndryshojnë pa tjetër të paktën nga një vlerë e numrit kuantik. Mund të kenë vlerë të njëjtë të nës, pra dy elektrone mund t'i përkasin të njëjtit nivel, mund t'i përkasin të njëjtin në nivel dhe të kenë vlerë të njëjtë të lës, mund t'i përkasin të njëjtës gjendje energjetike, të njëjtës kutije, pra vlerë të njëjtë të mës, por shikojmë që vlerën e spinit do t'a kenë të ndryshme. Kështu, ne kemi të qartë tani konceptin e numrave kuantikë.